ndryshe. Ne jemi ndryshe. Sigurisht ne jemi ndryshe, sepse si ka thënë dhe kryeministri, ka një shprehje kryeministri thotë, siç u tham dhe në krye të herës, në fillim të emisionit. Jo që jemi ndryshe, po tani kemi në studio Dalina Busin, mirëmbrëmje. Mirëmbrëmje, mirë se erdhe Dalina. Faleminderit. Ke ardhur gjysmore. Ke ardhur gjysmore para për arsye se të gjithë masën do jemi të po. Të martë të gjithë kanë tërë, unë kam shans. Si e ke martën ti? S'kam as i ditë problem. S'ke problem as i ditë. Ja, të dielën kam. Të dielën ke, e ke problem se se ke punë në shtëpi. Po. Punë në shtëpi. Gat, po ti je në punë s'ka tërë ditë. Mirë. Vetëm ti je në punë. Okej. Dalin, ne zakonisht ftojmë politikan këtu. Por kemi dhe na fal. Kemi. Më fal erdha. Prandaj duam para. Prandaj duam ta qetësojmë situatën me një personazh si puna jote që përveç se është një gazetar shumë mirë, po ti je gjithashtu, ti showbizin e bën shumë mirë. Ti për lirinë e grave flet shumë mirë. Nuk dua dhe ti, jam kundër tash për lirinë e grave. Me portalin tënd ke bërë namin ke kaq vite. Un kam parë pak CV-n tënde, po nuk do të hym shumë tani. Tani në Massachusetts ke mbaruar apo jo? Po. Për shkenca politike? Po. A shkon që kam informacion sakt? Ke punuar me BBC? Ke punuar me BBC? Adi mua më një që 14 vjeç. Ka ngacmuar gjë? Jo, e kam komshimi përballë edhe kemi pas një ndeshje shoqëri. Po, okay. Po, është më i madh se mua. Tash nuk quhet më. Mbas 40 ajo nuk quhet më, kush më i madh se ti? Mirë, un po përdor dhe po e përdor dhe për Delinën që kemi derdhur plerat një kazan. Në kazan. Në kazan, po, po. Ishte përballë. Mirë, ne kemi një intervistë që ti do të thuash gjëra që s'ke thënë ndonjëherë, besoj. Ndryshe dhe është ndryshe. Shpresoj të dua shumë. Ndryshe ka bërë. Ne shpresojmë që më duhet të bëj pak syze sepse kam përgatitur pyetjet. Që në krye ta nisum pak me një nga po nuk je, pra janë pyetje jo me mbledhje të spektakleve të kaluara apo jo. Jo, jo, jo. Pra janë vitë freskëta, vitë me një ajër, me një energji pozitive. Nuk e di se ty të kam parë gjithmonë si një personazh që e thua mendimin tënd të hapur dhe unë ashtu jam vetë, kështu që pa. Plus që me mua ke qenë shumë mirë në dancing. Po, jo më os. Ka përshtymin se gos më shumë shyri. Tek e fundit gjithë më shumë shyri. Ka lindur Rebela e rrugë, kështu që i shkon Dalinës. Hajde, çfarë do të thosh? Jo, pyetja më që përmendi pjesën e spektakleve të tjera, kështu që pak ngasfim do e marrësh, edhe për vjen. Je po pishman që Salsano meritonte më tepër për atë që bëri në dancing? S'është bërë pishman, pse? Jo, shiko, jo, duhet ishte më këmbullës. Do të them diçka, jo se jam tu keni dëshmitare me Valbona Cilindarin dhe Mand Pesën. Unë kam thënë që unë në finale do desha, personalisht, kam thënë kemi qenë në makinë duke u kthyer. Në gjysmën finale dhe thash, unë do desha Salsanun, Megin dhe Sarën. Arditin dhe okay. Jo, nuk e mendova Sarën. Por Salsano pastaj me kërcimin e dytë, se tash u harua pak nga që jemi te Luizi, dhe nuk e di ai më mend njerëzit. Me kërcimin e dytë në Lori, thua sikur pra unë do të thosë, nëse ke një gabim në gjithë jetën tënde artistike të dancing, ke kërcimin e dytë tim. Po jo, nuk ishte i bukur si kërcim, po nuk ishte. Shikoje. Ta shoh tash. Mirë. Shikoje dhe do të thosh. E krahasova gjithë me Islit, më duk thash, nëse unë vlerësoj se unë mendoj që kështu dhe duhet të jem drejt me njerëzit. Nëse unë vlerësova Islin, edhe Isli nuk është se bëri shumë punë, edhe ti nuk është se kishe shumë lëvizje atje. Po ke pasur kështu, po megjithatë unë mendoj, pak të ndata që janë profesionist, thanë që kërcimin e dytë e kishe shumë të mirë. Mirë, unë mendoj që ke kërcim. Nga kjo bisedë sa le kuptoj që ka një aromë qytetarie, pra që nuk ka mllëfe, nuk ka mrzitje, nuk ka qef mbetje. Si të duk eksperjenca dancing? Unë jam kënaqur shumë. E kam shijuar shumë. Më thëmë, mdes për atë spektakel, mdes për formatit. Mirë, pyetja fundi për Desin, kush ishte më i dopti për ty? Më i dopti? Po them Elona, me që e takoj shpesh. Edhe nuk më mërzit. Po sepse dhe Iliri u mërzit shoku yt. U mërzit Iliri? Po, herën e parë, kur i thashun diçka për ato amerikanën te bari e kështu, kur dola nga goca dhe gra ishim atje tek ambjente dhe ndoli përpara dhe tha, po ti thashish ajo, i thashun Ilir, sa ka ardhur, nuk të njeh njerëz që kërcen. Fillove te ti, imagjinosh do të dot më vonë. Tani se më bër xheloz na shkretët, tani goca dhe gra ka një emision ku jeni protagonistë Delin. Po për çuna dhe burra do ketë një emision? Po të tëra emisionin për çunat e burra janë, tërçekur emisioneve dark burra janë domethënë. Pse me vetëm ty të shohim ne? Po këtu te katër gratë jeni. Topi është bush me gratë tash. Jo, s'ke një emision vetëm për ne. Mirë, do fillojmë me shkë. Ah, jemi gati. Mirë, e thjesht dhe qartë themi që Luizin e ka hyrë në shtëpi apo jo. Po, më pyet, më nuk jemi bibravë. Me Luizin, përshëndetje me Luizin, si jeni? Me Luizin si u gdhit? Dhe çfarë ka me Luizin përveç në frigoriferës? Me miq gatmove, do mund të hyje në Big Brother ti Dalin, jam kurioz. Jo. Kurrë? Jo. Pse? E para s'kam kohë.
Hiqe këta, hiqin dot gjithë këtu. Ja, nuk është. Jo, e dyta sepse do hasha me veten time, sepse kur shoh njerëz të ndryshëm që janë ulur aty, unë nuk do, do të thonë duhet isha në një, nëse do isha 20 e ca vjeç, në një gjë tjetër dhe mund të isha. Ndoshta edhe mund të isha, po ta çesh. Jo, po them këtë mosh, po them. Jo, jo, ç'pun ka mund, bëj muhabetet, futem gojën atyre në shtëpia. Ato janë ja futur ca herë, nuk futesh dot. Shikoj, janë ca lloj njerëzish që po ju fute, janë goditje poshtë brezit dhe ti o duhet të jesh shumë e ftohtë, shumë e mençur, do të jesh një qetësor i Big Brotherit, një kështu, domethënë një 99, ose unë që jam emocionale, unë do vazhdoja dhe pastaj nuk do, dia ku shkoja unë dhe do dilja unë keq. Sa të kuptojnë njerëzit, ajo tjetrit ka se të fusin në nivele tyre, dhe aty ky Big Brother ka lloj ca tregu ca lloj nivele që unë po fut atje, ha. Po mi me qem hap me që nisme Big Brother, vazhdojmë Big Brother atë. Po tjetër. Po mi, okay. Çe vën tjetër për kaluar. Sa e përfshirën këto Big Brother, Dalin? Unë kam qenë shumë e përfshirë në Big Brother, sepse më ka pëlqyer gjithë dinamika e gjës, që Luizi është bërë absolut, pra është pallur fituesi, nuk është mirë për produksioni, nuk është mirë për një producent që fituesi tjetë ka që i qartë. Me gjithë atë ne kemi... Ti mendon që a ishtë fituesi, e? Po për momentin njerëzit, më thënë që se është me vota populore, njerëzit vetëm të votojnë. Nuk ka absolutisht. Do të thënë, unë bërëm një shaka para pak minutash, edhe prindrit e konkurentëve të tjerë votojnë për Luizin. Po ndrojnë foto të profilit. Por ai imagjino tash i prindrit të tjerë votojnë për Luizin. Ndoshta. Apo të edhe i shoqin ndoshta. Ja, ja, ja. Ja, i shoqja. Është tepër, është tepër. Ke natë kështu që përfshihesh në këtë program? Shiko, unë nuk kam i nasë pëse unë... Vetën, flas me vetën, që e thëmë, se... Jo, koha, për shumë, dje isha unë në zyrë, thash, e këshë marë Big Brother, ato Big Brother atë në zyrë, digitalbit, dhe thash, mërë, që po thotë, dhe më erdi Kjara me Luizë po fisi për erë të parë bashkë. Në një moment u afro pasë dori gazetare tjetër, doli e financës, doli kostumografia dhe doli gjithë stafi për rinde dhe kishim nga njërë që shimnim atë, se kur shdo bunë në punë aty. Kuptohet dhe shumë, ja të ishim në urgent për shumbull me këtë loj përfshirjeje. Po të merë kone, të merë kone, të merë energjinë dhe përfshiesh. Me që, po kjo pyetje është me që edhe gazetare. Si me ndonë ti? A emancipohet shoqëria nga këto programe tilla, për shembull, marrin vlerat e dhura, apo ky është një drejtim i gabuar, paktën në disa raste që merr shoqëria pikërisht për ngjarjeve që ndodhin brenda? Shiko, ky spektakël ka emancipuar. Ky ka qenë një spektakël emancipues, ka pasur fitues shumë të mirë, ka pasur këtu janë hapur njerëz për gjëra që nuk kanë hapur më parë. Mendohemi që në kohën e Adelaide së ndjer u bë nami që ajo puth në buzë dhe vajza nga fshati Luzi Kavajës, domethënë. Tani ne kemi kaluar te tek shepja dhe edhe shepja. Tash këtu ka kaluar ekstremi tani. Dhe gjithmonë çdo gjë ka një fazë. Ajo që ndodhë në Shqipëri është që ka 1-2-3 mbyllet gjëja, që këse ke vërre, 1-2-3 se përveç portokalli, realisht, se është gjithë mojë prodhim humor, 1-2-3 mbyllet gjëra, sepse fillojnë edhe, ne imi vënë shumë i vogël, nuk kemi kaq prodhim të ri, edhe fillojnë edhe nuk, edhe njerëzit nuk vinë, edhe kupton, ato që dolin të vinin, shofin ato tjere dhe nuk duan të vinë, këtë radhë, Big Brother është pak në krizë, nuk është në krizë shikueshmërie, nëse nga ana komerciale edhe financiare mund të jetë super mirë, është më mirë se vitin e kaluar, por nga ana përmbajtësore është pak në krizë dhe kjo është edhe nga njerëzit që vinë. A mendon që është më mirë Big Brother në ishi? BBB në ishi? Se tani mua më duken njerëz të paqësor ato, mbilestar sot ai shkopi i Fifit më duket si, më ndoshta ishte dirigjent ajo dhe ne nuk e dinim në përshtëpi, unë kërkova ose dëgjoja simfonisë. Ai shkopi ishte i gati më gjë më të mëshme që ndodhi në në. Po ja, jo dëgjoj ulërimën e Kevinës ti, domethënë edhe Daria, një pyetje kam unë që ka të bëjë me këtë gjykimin që po dëgjojmë nga shumë personazhe, publik, aktor, ndoshta janë edhe xheloz me njëri tjetrin, no? Çfarë presin ti aty në Big Brother? Ti janë njerëz akademik apo se më duket kërkojnë më tepër se ç'duhet ne? Shikoj, këto janë komplekse njerëzish. Gjithmonë është ajo është puna e tyre që nxjerrin libra në internet. Po ai që lexon, lexon. Nuk s'ke nevojë të thuash ti që un kam lexuar. Un për shkak nuk mbaj mend as i libër që kam lexuar, kam lexuar pafund. Nuk mbaj mend tituj, po ndërkohë un kuptojmë që jam lexuar. Nëse një njerëz më dëgjon mua 2-3 herë apo shkruaj, un di që duhet që duket që kam lexuar. Qartë. Atje për shkakun doli ky çuni Robert Aliz. Jo, jo trimi, Robert Aliz. Po. Edhe doli çuni Robert Aliz, tha që jo niveli këtu, a mos jo niveli këtu. Po vëlla, po momenti që ti bën kontratën dhe futesh Big Brother. Dhe ja ty me Kevina kthjellë modele. Ja ti me Teja ne përputheni, me Efin e përputhenit. Tash çka kërkon ti?
Se këto hajnë me veten e tyre, do tregosh nivelin, tregoj në mënyrën e si balen. Tregosh zhuarsin e leadershipit, tregosh si të fitosh. Strategjia tash ne jemi në 2023, këto janë ky është bresi që duhet kuptoj për te leximit librave, to është strategjia për të fituar. Lexoni Ermalin fundja. Dgjoj, u morve që në këtë duelin, sepse dje ka qenë një gjyq që i bën i improvisuan në Big Brother, Kevina dhe Luizi. Me gjithë avokatët mbrojtës që e lanë gjyqin për se një gjë e shpifur. Tani Kevina ka faj në këtë debat apo ka vetëm Luizi? Shikoj, unë thash edhe në rritet e mia sociale që Kevina u trëm nga një fjalë e cila, domethënë Kevina aty ka thënë lloj fjalësh. Në fakt Kevina kur juri ishte kështu e lezetshme e freskët, kuptimin, domethënë bënde makiash, bënde makiash. Askush të shifreskët aty. Po, bënde kështu shakaja, ishte e lehtë, domethënë, kështu si një limonate, po në rrugës filloi të dirtë ajo shumë vërtet, ndoshta presioni atje. Ishte pist, pak shtyrjet e Oltës sepse ajo ndikon shumë tek Kevina dhe të tjerëve. Dhe kështu që Kevina filloi të acarohej me fjalën qepi shkepi. Ndërkohë që fjalori i saj përmban, pastaj ishte një humor me bananën, që ishte i tmerrshëm, merre bananë fute aty ku duhet ta fusësh, i tha Luizi, domethënë gjëra nga më të dyrat në gjuhë, Xhenosa e po ofendohet. Po ajo nuk përse u mërzit nga fjalët e Luizis, ajo ndoshta është mërzitur nga e vërteta vet. Dhe këtë e thashu. Këta njerëz mërziten se kur fillon e mërzitesh më shumë se ç'duhet dhe merresh, nuk është më faktore tjetër. Po e vërteta jote është që her pas here njeriu duhet ndaloj dhe thotë, "Ore, pse njerëzit merren me këtë pjesë me mua? Pse njerëzit merren faktin që jam në Instagram? Pse njerëzit? Po sepse ndoshta ashtu je paraqitur ti. Ndoshta ashtu e ke shitur ti, ndoshta ashtu e ke shitur në lajm. Shkoj edhe ta provosh. Ose ndoshta mos e provo fare. Mos e provo sepse neve po në botë nuk provohet fare. E thotë, "Çu jam unë? Unë shkoj në një nxjerr gjoksin tim me këto faqe me pagesë, pa pagesë. Kë ti shef podcaste pafund shkojnë vajza që janë shumë luftura me jetën e tyre." Kurse këto tashi edhe struggle, domethënë edhe mundohen. Unë duhet të jem me kjo, po duhet të jem me ajo, duhet të jem me ajo, po s'mund të jesh të gjitha sepse unë ty të shoh, pavarësisht se çfarë je ti brenda, ti mund të jesh njeriu më i mirë nëse unë natë do jetë zbathur, ti do mësjellësh puc mes borës, mund të jesh ai njeriu do mdiqet shtëpia, do mëdhësh batanien, ti mund të jesh ai njeriu, por ne nuk e dimë të. Se më kur mdiqet shtëpia do jetë Kevina, do jetë burrim. Kështu që në momentin që unë shoh Kevinën në Instagram, po çfarë paraqet? Kam një përshtypje për të. Kam një përshtypje, kështu që tashi nëse ajo atë nuk e lëndon fjala shkepi atij, e lëndon ajo se çfarë ajo mendon se njerëzit ka për të, se të tëra aty fillojnë lëndohen rrugës nga e vërteta që u përplasë fytyrës, është e vërteta tyre. Delina. Jo vetëm aty, po gjithmonë na ndodhen vetë. Sipas teje. Çfarë ngjë Delina? Dalina apo Delina? Dalina po thashë. Po se the Delina. Bien naja rrugës. Ka pas shoqë Delina. Tash e ngjo frekosh. Qenin. Hajde. Hets. Jo, dua di këto personazhe që ne sapo i lakuam si emra. Për çfarë kanë hyrë aty? Kan hyrë për famë, për para. Absolutisht, të vit ka qenë çështja famës. Vetëm për famë? Të vit ka qenë çështja famës, po fama sjell para, sepse tashmë rrjetet sociale ato gjenerojnë ardhurë. Patjetër. Po jo të gjithë. Domethënë nga Big Brother kaluar jo të gjithë. Domethënë dikush përfitoi nga, kryesisht përfitua nga historia e madhe dashurisë që përfitoi ajo nga treshja Donald Semi që përfitoi me këngët me Borën. Edhe Iliri Sara nuk e di asaj arritur të ardhurat, ai thotë gocat e gramë arritur, po ajo ishte në. Që ato që janë tregtar, të tjerët nuk mund të, po këtë radhë shumë e rrezikshme sepse nuk kanë, kishin popularitet herë kaluar. Edhe Monika kishte apo kishte kundërshtime, ca njerëz do të ndjejnë rroba ti vishte. Këtë radhë nuk e di kush do të jap rrobat këtyre, kremrat e fytyrës, fytyrë të nxirr, kush do t'i jap fuqë dhëmbësh për gojën e tyre mërësisht të pisët, do me thënë nuk e di kuse qëfar do marketojnë këta njerës, se kanë energji shumë nga tita. Së më kuptove që parë pyetjen, mendoj për publiku, no, që janë kaq kritik për ata që ndodhen brenda, për banorët, të provojmë njerë të bëjmë një Big Brother me profesor më lejten. A pse janë kaq kritik me këtë? Po jo, nuk besoj që kërkojnë profesor ata. Ata kërkojnë njerëz akademik brenda aty që të kënaqim edhe ne dhe të bëjmë rahat me këtë gjykimin që i bëjmë këtyre njerëzve. Jo, nuk kërkojnë, nuk i them tani sa është bërë bajat kjo pjesa e përdorimit fjalës VIP, por janë njerëz zakonshëm dhe un jam shumë i sigurt që edhe pse janë VIP ato, nëse i kanë numëruar ndonjëherë 50.000 euro bashk. Nëse mos a drejtojmë bisedën këtu, sepse çka, ai njeriu VIP, e marrim këtë temën e përputhenit të vajzën, fazi thash me këtë, po nga ana tjetër nuk kam ndonjë konsiderat për sjelljen e saj aty. Kjo vajza e përputhenit nuk ishte VIP, ishte një spektakël reality. Televizioni ka drejtë të shpik lloj formule, okay. Ashtu të gjithë botën. Ta i momenti që ti shkuan 400.000 veta dhe më interesuan për këtë, ato e bën atë një personazh. Momenti që ndalojnë rrugës, ato i ndalojnë e bën një personazh atë, kështu që edhe publiku vetë bën personazh ty. Po, lexova një televizioni
ta shet personazhin dhe ti dhe personazhi pastaj e bën në publiku, se dhe un kur isha tek Dancing with the Stars, ë? Ne ushim. Publiku po, ushim. Po, ushim njëri tjetrin, kupton se varet e, ushim njëri tjetrin. Unë Dancing with the Stars mund t'isha zgjedhur të vishesha me këmisha, si vishem unë normale me tu. Me gjëra thjeshta mund t'isha zgjedhur mos bërtisja mos çaja se çaja vetëm isha zgjedhur t'isha më për mbledhur, thoya, shikoj se un kjo ja, mos gëzojm kaq shumë. Okay. Po ndërkohë them, gjithsesi kosto do të krijoj personazh në televizion, kështu që sa njerëz krijojnë personazhe, personazhi bëhet tash se personazhi nuk këndon, po flet. Kjo është epoka. Po dhe personazhi që këndon ndoshta nuk është aq interesant, apo dhe personazhi që lexon mund të jetë shumë borg, mund të jetë edhe mund të jetë agresiv, mund të jetë negativ. Po pavarësisht njohurive që kanë lexim. Çiko të jetë joyous. Ça erdhi vërtet? Po një sekond, kam dhe një pyetje se me çike Teja. Po s'le se pas një koment që më pëlqeu shumë, që tha Teja mashtroi gjithë njerëzit ku ishin përputhen që gjëja e kishte lidhje me Antin, tha, e tani po i vjen keq pse ky manipuloi në një farë mënyrë Luiz, me se i thash se ti me ky. Luizi manipuloi atë dashurinë e vet që ka aty mbrenda për të ardhur keq asaj. Domethën, kjo s'ka të drejtë paktën me atë që ka bër, ë? Kështu duket te mua apo kështu duket te ty? Se të karën ajo është nga ata njerëz që analizojnë fare se ajo nuk as se di kush është fare. Ajo është për mua te është i gabim televiziv. Pa identitet? Absolutisht është gabim televiziv. Sepse ajo nuk ishte identitet, nuk ishte jo absolutisht, ishte shqipja më interesante te përputhen. Ajo nuk ishte identitet fare, ajo kriju aty ndenja aty si qofte. As foli fare gjatë, jo, gjatë përputhenit, rrinte atje, bëri këtë gjë, u shit si robot, pastaj shkoi te një lidhje tjetër, pastaj ishte te goca dhe grave sfliste. Nuk sa lidhje ashtu ne. Si ka qenë goca dhe grave? Po, po pikërisht. Ishte atje dhe sfliste fare. Ka qenë pjesë apo ka qenë ftuar? Ka qenë pjesë te paneli. Po? Po, ka qenë para nesh. Nuk është dhe s'kishim, nuk kemi lidhje fare kur okay. Mbyllën ata ne s'dinim fare ç'të ç'po bëjmë goca dhe gra. Dhe pastaj është këtu dhe fillon vërtet kotë dhe ti si shfuron asaj njerëz që ti s'ke respekt për ta. Dhe ky është problemi, që të paktën kemi ndonjë lloj respekti që un këtë e konsideroj se kjo ka qeshur aty ose kjo kur e ka thënë atë fjalë, ku si gas fjalë s'ka thënë, as debat ka bër, ka gënjur trato veta. Dhe tashi dhe vërtet edhe shqiptarët, populli, jo shqiptar, populli kudo, ti nuk mund të bësh. Nuk mund të hiqesh me popullin, sa i nuk të harron. Po të shohësh TikTokun tashi. Ata njerëz aty që pretendojnë se janë dikush tjetër, në TikTok e kanë zbërthyer, i kanë thënë ti, kujdese, ti ke thënë këtë në 1982-shin. Po, 1982-shin. Ti ke thënë ti që thua që je kështu, kështu më çupo, u të njoftë, ke pas këtë, gjë që s'duhet bër. Po ti mos guxo ta bësh atë. Domethënë prandaj robi duhet të jetë vërtet nga fillimi deri në fund jetës së vet. Ke ndonjë shkurmin tani sepse kemi publicitetin e parë. Dalin keni marim, ne fiksim në një këngë sepse ne jemi gati të përshëndesim me këngë që do ti. Po, kam fiksim në ishte ajo këngët numër 1 Spotify, po s'jam më mend emrin, inshallah më gjeni që është shumë e bukur. E ke këtu. Ta shofte lista. Escapism, ajo është. Escapism është këngë që dal tani po ndëgjoj shumë Spotify edhe. Oh, atëre Escapism? Është shumë e bukur, po. Escapism, ma përkthej çik. Është siç duket, si largim, siç duket, si escape, të largohesh. Ja, vetëm dalina e zgjidhet këngë, s'ka tjetër besoj. Tjetër. Mirë, përndesim të mos u largoni sepse pas pak do vazhdojmë edhe pak me Big Brother, por kemi disa pyetje kështu personale për Dalinën. O çuna, pa hajde pra tani të fillojmë tani se do të presim tani sa të fillojë ju. Hajde tani të bëjmë një mesë tani. Nuk do bëjmë një mobil me Dalinën jashtë. Politika ka rrahur për Luizin, për Big Brotherin, për banorët. Nuk ka reaguar akoma. Do të jasht jo. Dhe jemi rithemelimi jo. Për gjithë ata që po na ndjekin në momente, jemi rikthyer prapë me Dalinën se mund të ka hapur radion tani, e di me kë po flasim apo jo? Po, pra me Dalina Buzin. Komshia ime. Komshia e Adit. Dalina tani që e kam rrit unë. Se ne kemi me këto dur, flasim shumë me ty, po kohën e kemi limituar. Nuk kemi më shumë se 15 minuta tash. Kështu që do japësh përgjigje pak më të shkurtra dhe koncize. Po. Si të duken aktorët në Big Brother, Olta me Amosin? Janë zgjënim për ty? Olta më ka zhgënjur pak, me thënë drejtë. Unë e kam shoqë, kam pas dëshmitare në Dasëm, domethënë kemi njëjë shumë të vjetër me njëra tjetrën, por kemi qenë më shumë në tavolinë e gallatash, nuk kemi jetuar bashkë dhe aty më ka zhgënjur sepse është treguar pak shumë naive në lojën e saj. Një lojë që ngacmon konkurrentë të dobët, shumë emocionale, lideri agresive? Nuk është lider ajo. Ajo domethënë ka krijuar lider me përgëdhelit e saj, me tipi që ka, domethënë edhe ata janë njerëz shumë inferior dhe prandaj ajo është bërë lider pa dashje, pa nuk ka aftësi leadershipi shumë dhaja. Po Amosi.
Amosi absolutisht nuk më pëlqen fare. Edhe madje me atë skandalin që erë në fundi që tha për gjithë atë skemë që kishte menduar se si të torturonte Luizin. Shikoj ajo, ai është shumtuar. Shikoj tash, nuk është se habite mi ne se ka është si shpreu, do të marrë, do të marrë, do të çojë ndaj. Sot ndaj besoj të dalë kjo gjëja, kështu që. Po, pasi do dalë kjo gjë dhe ndoshta del dhe Amosi sepse ai ishte vërtet shumë e rëndë. Dhe Amosi të marrë një mësim, marrin edhe këta që na hyn si intelektualë dhe si aktorë që janë shumë të zhgënjur sepse bota si kupton dhe kinemaja shqiptare. Që në fund ditës vllai vlloj shpreuri shpreu Alabakësh edhe më shpreh Alabakësh se ajo aty nuk kishte asnjë. Pra nuk shkon, nuk shkon karakteri atit që pretendon që është. Prandaj po themu që nuk duhen librat e këto që kërkoj publiku. Njeriu duhet të jetë njerëzillok në radh park. Njeriu kërkon njerëzilloku në nuk kërkon në filozofin, as në shtëpi, as në. Që un kam përshtypjen që aty tani ka filluar të hyjnë edhe me një formulë caktuar secili nga banorët, nuk është se janë fare ajo që ndodh është reale, them unë, no? Kam përshtypjen kjo puna e liderit që ti sapo the, nuk ma domunden që janë dhe lider jashtë. Po ja, si janë. Sigurisht, në ti mendon që fituesi është Luizi, ëh? Me dëgjosur me vota popullore deri në këtë moment është Luizi absolutisht. Okej. Okay. Por mund të dalë Armando. Të thash sot. Ministri. Po. Profesor, po si ta? Po thash di, ndoshta del. Maestro. Mendon që Kiara e dashuron Luizin? Jo, fare. Jo, a? Jo. Ah. Ja. Pasaj është Britsjap, ku i merren vesh dhjen Britsjapit, shumë i ftohtë. Po, se ke këtu Britsjap sa dush. Ti je Britsjap? Po, Britsjap me megafore. Edhe un gafore, ku i di gafore? Po, sa hap ti megafore? Po, sa hap të mohabet. Të mirë shenjave. Po i bëjmë një mbytyje Big Brotherit, sepse do të kthehemi tek ca gjëra tua personale. Me që më ftuat. Më ftuat. Si të isha Arpër Ajdari. Me që ti ke edhe shkollë që ke mbaruar politikën. Por edhe eksperiencat tua në gazetari janë të plus në media. Pa. Do hyjë ndonjëherë në politik, Dalin? Do të pëlqente? Dikur jo, kam pas frikë lojën. Thoja këto lojra politike, po tashi që kam njohur shumë njerëz dhe më vështrau shumë se nuk ka rëndësi nëse ke punon politik apo je pedagog apo punon me, siç thonë ndonjëherë kur dua të më ofendoj që ti merresh me kputc. Ti marrëdhënien me njerëzit e ket një gjithandej, domethënë, ti duhet të çojësh çdo ditë të si të gjenerosh para, si të bash njerëzit me lekë, si të përballesh me lloj-lloj klientësh, me lloj njerëzish, kështu që unë besoj që jam shumë e sprovuar. Nëse nuk e diet, un jam një njerëz që çfarë më ndodh në jetë, kështu që politika e du shumë të vendi. Po, nuk jam kështu nga ato kapçat kaf. Nuk e diet, por besoj do isha 80-20, 20-un 80, jo 80-un 20. Jam shumë e dobur. Gjithë do tipe rasti nuk do ta refuzoje për këtë mor. Jo, dhe besoj, nuk se po deliroj tash, po besoj që njerëz si mua apo të tjerë që ne jemi të ngopur nga natyra, të ngopur edhe nga jeta jon, se siç thash ne jemi dhe madhi dhe mund të shohandej. Jemi të, mbyslim shyri, po jemi të ngopur dhe kështu që i duhet vendin njerëz të ngopur, pra njerëz që nuk e kanë tash atë. Nuk janë babzitur për çike nuk fama deri tek pasuria. Jo, mund të bëj një video. Do të dëshpëruse se gjithmonë më shumë politika do bëhet, do bëjmë më pak lek politikanët, pak lek, po. Do të bëj një pyetje delikate, po aq delikate është sa mund të kputet në dorë si pyetje. Vetëm ose ti përfshir burrin. Jo, s'ka lidhje. Jo, po flasim për vajzat e Instagramit që janë ngarkuar pra me famë nëpërmjet televizionit. Po. Tani ne po flasim për këto biseda që ne i hasim rrugëve të Tiranës dhe kudo. Biseda që bëhen, nuk kemi fakte. Pasi rrisin numrin e këve në Instagram, disa syresh të këtyre vajzave e përdorin Instagramin si një prostituim të kamufluar. E disa kjo pyetje është pak se nga që diskutohet shumë. Diskutohet shumë, nuk është se është një pyetje re. Është shiko, Instagrami, rrjetet sociale janë një market. Është një treg. Po mirë, po fitosh para nëpërmjet marketingut, okay, po. Në Sardinjë është një klub quhet Bilioner. Ëh. Dhe ka goca që ka modele që paguajnë aty, trin aty dhe të tërheqin burra. Nuk është se domosdoshmë i shkojnë me ato, por që rrinte banaku. Dhe pinë. Po pinë. Tash i Bilioneri i Sardinjës apo Monte Carlo, nuk e di çfarë emri mund të ketë një lokal, tash më është Instagrami. Kështu që patjetër që çfarë synimi ke për të tërhequr? Domethënë, secili ka ndoshta një të tërhesh klient, të ndërtoj një, të blej një shtëpi, domethënë klient kështu normal siç tërheqim neve të tjerët që vaj, uji, ku diun. Reklamu ka vetë sa që duan tërheqin një mashkull sponsora, kështu që unë jam shumë okay me këto gjëra, nëse ajo ka këtë lloj synimi, ka këtë lloj synimi. Nuk është problemi vajzës, fare, është problemi televizionit që i merr këto dhe i thot modelja famshme, aktorja famshme.
Ah. Okej, okay, e kuptoj. Tu fillon problemi, nuk është problemi aty. Se më devijoj nga politika, çik. Nuk e di pse dole këtë ke femrat. Çfarë ti? Ke punë me politikën valla. Shko gjua ku dhem të mballa. Mirë, jeton dot pa televizion ti Dalin? E ke menduar që ti ishe shkëputur komplet nga televizioni? Jo, për, sigurisht që jeton. Për kineman, po, kineman, po, direkt. Jo për kineman, mos merresh fare me ekran, me ekran. Që sot të shkruaja, ka një gjë me të shkruar, pa të shkruar nuk rri, pa krijuar. Po, do më dhe një lojtë... Pa televizion rri, se televizioni nuk është da që këndar interesante, kupton, ja, për mulle, për shumë Big Brother, është dhe që tjetë autorsia, organizimi e këto, ka një loj, po nuk është skenar, do më dhe mund të bësh intriga. Po këto janë formulat blera, televizioni është që më boring në këtë pikë, filmi është fantastik, shkruaj vepër, shilohshëm edhe nuk bën, do të thonë nuk fiton dot lek në Shqipëri. Po është i bukur. Po është i bukur, pastaj edhe letërsia, libri është i joti. Pastaj aty, do të thonë këto janë dashuritë mia që ato që dua të bëj në jetë, tamam, tamam. Se tani ma kapi syve, nuk e lexoj dot çfarë këngë kemi në bluz. Kjo është një bluz që më ka bërë Durat Alketa Vesiu, edhe është një këngë Krishtlindjesh. Ah, okay. Ah, pra, kemi pentagramin për ta kulturuar ata që më ranë gjën tani. Mirë, sigurisht ata që na dëgjojnë, le ta kenë. Po mund ta kuptojmë ne këtë kamë, e kuptojmë ne. Silent night. Bravo, e bravo. Silent night. Ah, okay. E sa bukur me zëri këtu më. Po mund të këndojmë më së çoderi në fund. Çoderi në fund. Kemi edhe pentagramin në fund. Kush është programi që ti nuk e heq asnjëherë, nuk e ndron asnjëherë, nuk bën zapping? Në televizor. Televizion. Nuk, atë televizor nuk. Shqipëri po flet. Për momenti Big Brotheri. Do të thënë ai nuk ja Big Brotheri po. Gjithmonë nga që Big Brotheri. Se okay. The Dancing isha brenda, nuk e. Ke idhull ti Dalin? Idhull? Po. Ja, ja. Kam shumë që admiroj, po ja. Në Shqipëri ka as babain tim se kam, domethënë. Kë nga politikanët ti admiron në Shqipëri që e ke respekt për to si politikan edhe si njerëz. Ka ndonjë apo? Shiko, unë jam me Rion Velin, jo të jemi sinqerë. Ose që e vetëson, që thua. Unë me Rion Velin admiroj për shumë gjëra, pavarësisht çfarë më thon njerëzit. Unë kam misim time me Rionin dhe admiroj edhe për mënyrën se si balancon gjërat, edhe mënyrën e sjelljes së tij, edhe për shumë gjëra dhe nuk është se kam. Po ne gjoj fare çfarë. Ti nuk të njoh, zoti Rama, nuk të kam takuar, vetëm një intervistë kam bër. Kështu që ato e Rionin, edhe për gjithë për kushtimin e ti. Pyetja, dhe më thënë, kush fiton si jetë lokale, ti e paske përgjigjen. Po, me gjithë të kam dëgjuar dhe kandidati Parti Demokratike? Për, shumë i mirë, shumë njëri mirë. Belindi? Po, Belindi. Edhe lavdëron njërë zakonisht shumë, thënë që është realisht. Shumë i mirë. Më vjen keq kur bëhet pyetje politike Salsama që njerëzit kanë frikë të pozicionohen për një emër, për shembull për Edi Ramën, për Erion Velien, siç thave. Jo, po Erionin, shikoj. E ndjej këtë punë dhe ky është një problem shumë i madh sepse hidhen gjithmonë këto kundërshtarët, pastaj janë atë mojnë. Po jo, unë patjetër që çdo votoj të votoj për Erionin sepse unë e kam parë hajrin Erionin, vetëm personalisht kam parë hajrin më, po e kam parë edhe Tiranën dhe ka pëlqyer shumë gjëra që ka bërë. Por po them që jam shumë entuziaste edhe për kandidatin tjetër sepse her pas here kemi dyshimet tona për kandidat. Ose ka qenë shumë, domethënë, nuk e kanë rrotë mirë, po sikur kurse ky është vërtet, domethënë kam dëgjuar fjalë nga njerëz që s'kan lidhje fare me Partinë Demokratike, që është. E pas kemi edhe komshi mirë i mirë. Atë Belindin po, atëherë super. Do dohet jetojë jashtë Shqipërisë Dalina? Domethënë të josh ideja që të shkosh jashtë të jetosh atje. Unë do të them kur vajza të shkojë në fakultet, unë besoj që do lëviz. Gradualisht. Ashtu? Po, do lëviz me për shembull viza amerikane është 10 vjet, kështu tash unë shkoj vi kur të dua. Po kam një kështu si ëndër të vogël për të jetuar në Spanjë. Në Spanjë? Ja? Me Olta Gixhari. Jo. Do të jo afër Oltës tashmë. Po, jo kam pas një ëndër kështu të kisha një shtëpi në Spanjë dhe të shkruaja. Po nuk e di se unë kam burrin shumë Tiranës. Edhe ai nuk ka dëshirë fare lëviz. Të lëvizi. Po. Ai ka qeft, ai ka qeftërinë në katarakt, do kështu, domethënë edhe kjo është një ëndër që në kataraktë. Po, ato që rrjedh ujë kështu? Jo, katarakto anihet kështu si jate ndhaja që janë kështu si katamaran. Katamaran, kataraktë është katamaran. Shikoj pra jam shumë e mirë këtë gjë. Katamaran edhe ka kështu si fantazi ai që jetojmë aty sa kohë. Po mirë dhe portali yt Anabel. Ka bërë të pasur apo të ka bërë të famshme? Jo, të pasur, më shumë ka bërë biznese tjera që janë në shitje blerje, që janë shumë të forta se Anabeli. Jo, Anabeli ka qenë një trajnim për mua për menaxhimin e njerëzve, ka qenë një trajnim për famën, ka qenë absolutisht, domethënë unë kam përfituar nga çdo gjë që kam bërë, që kam punuar me Arditin, me Verën këtu në Top Channel.
Po, absolutisht që Dalina Anabeli u bë brand dhe jam shumë e lumtur që është njohur më shumë se mua, domethënë. Edhe kur thon njerëzit pse jesh duke kaq vite tash ka se kam ngritur një brand. Kështu që po projekti i edicionit të dytë të filmit tani ai është duke mbaruar. Unë të them të drejtën, snobi mua më ha kohë shumë të madhe, sepse është dashuri shumë e madhe, po njerëzit që shkruajnë e kuptojnë që ti kur largohesh nga personazhet, është shumë e vështirë të duhet jesh vetëm aty çdo ditë, sepse ti jeton me ato personazhe. Dhe kur ke 20 në kokë, nuk mund të hapi derën, njëri thotë, "Shikoj se ka ardhur klienti, do të paguaj të faturën, një sekondë, njëri do të ikë nga puna, tjetri do vi, prisë do ishte The Dancing with the Stars, prisë goca dhe gra." Do të thonë nuk bën dot këtë gjë atë bësh deshkrimtari, se nëse keni vënë re tre çrekur skenaristëve janë të shëndosh edhe jo të bukur kur marrin Oscarin, sepse janë në shtëpitë tyre dhe nuk dalin, janë shumë të bardhë edhe persona edhe një izi duket i bardhë nga se rrin brenda. Kështu që ti s'mund të bësh edhe atë jetë dhe të bësh dhe si pjesh siç u bëra unë një sezon për televizion. Ato do zgjedhësh atë. Kështu që unë tash do i rikthehem, se kam bërë 12 episode, kam edhe 2. Edhe filloj xhirimet, po është dhe shumë e vështirë për lek. Ti shef serialin Hot janë të gjithë Big Brother. Po u fut regjisori, u fut aktori. Ja, kjo është e vërtetë. Unë mendoj që kjo ke frikë, çka nga kush ke frikë? Ke frikë dikë? Jo dikë, jo njëri, nga një gjë njëtë ke fobi domethënë? S'ke. S'ka që mos më ndoshim, por derisa po kush hobi, çfarë ke hobi tënd që do t'i lihet gjitha për atë? Spanjën. Seksi. Seksi? Atëherë prit se kam pyetur me seksin tu. Ja. E vino dhe sa, kohë kemi? Po prit të prit se. E 3 minuta. Prit se kush ta dëgjon në makinë. Ja, ja. Hobi, jo, nuk është se hobi, domethënë nuk është se un them mbasdite, po po shkoti për tenis apo po iki të bëj seks, se kam hobi seksin. Po shkojmë në një klub ku blidhen shumë njerëz të cilët kanë qejf seksin dhe ne e diskutojmë që bisedojmë pastaj performancë. Atëherë. Jo, jo. Hobi im është hobi për momentin është to meditimi këto gjërat. Okej. Ne në çdo program që kemi studuar, ne notin shumë me çfarë fjalë harrova. Në çdo program që kemi studuar, ne bëjmë këtë pjesën humoristike, po them. Ku do bëjmë disa pyetje që qeshin të gjithë në familje? Po, në vend të fjalës, me qitim është me gazet, në vend të fjalës gazet, do vëmë fjalën, në vend të fjalës seks, do vëmë fjalën gazet. Po. Ti do përgjigjesh për pyetjet që do bëjmë ne. Po. Por ky është ndryshim. Në kuptimi është. Do të fjalën gazetë në vend të seksit. Në vend të fjalës seks. Jo, pyetje në vend të seksit. Bëj herën që ta kuptoj. Kur ke lexuar gazetë për herë të parë? 19 vjeç. Kam lexuar po. Gazetë mirë? Shumë vonë. Njëriu lexon më shpejt. E do gazetën shumë? Po normale si jo. Lexon gazeta për ditë, Dalina? Për ditë jo. Jo. Nuk lexoj gazeta për ditë. Kur ke lexuar gazeta cilësore? Po, po, domethënë kur e lexon të njëjtin gazetë me të njëjtin njerëz shumë kohë dhe lexoni gazeta bashkë, nuk lexohet për ditë. E mban mend se sa shkrime ke në gazetë aty, sa herë ke shkruar artikuj? Jo, nuk e mbaj mend. Se mbaj mend. Nuk e mbaj mend. Po mbaj mend se si kanë qenë ato shkrime. Kanë qenë cilësore? Po mbaj mend ato që kanë qenë shkrime shumë të mira dhe ato që thoja as paragrafi nuk mbaronin dot. Do doje të ndroje. Do doje. Atë si po flet një që shkruan. Do doje të ndroje gazetën me një tabloid si puna ime? Sa komplikuar. Ngjesi tu ja kështu. Ngjesi makina. Hell is going on. Mo ja me Luizin, jemi me Luizin, mos keni më ra. Ku lexon gazetën? E lexon me z apo në hashtag e kështu? Shiko dashi, vetë jeta, duke lexuar gazeta me familje rrotu, na ka mësuar që ta lexojmë gazetën në heshtje sepse fëmijët flen. I, po, po, i mban. Po në vende jashtë Shqipërisë ose në vende ku jemi jashtë. Që nuk na njeh njerëz, lexojmë zot lart, ë? Lexojmë zot lart. I mban 4 gazeta në ditë. Jo. Të ndryshme apo i njëjtë? Është komplet topi. Sa gazeta ka të ndryshme? Po flas. E ke grisur gazetën edhe ke hedhur? Si ka, do të thëjë që se shija gjë gazeta. Po, po, po. E ke grisur. Patjetër. Je rikthyer ndonjëherë në një gazetë që e ke lexuar dhe pëlqen ta lexoje prap? Jo. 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 Ja, po. Dhe shumë e bukur ka qenë. As sa shkrimi bukur ka qenë. Sa shkrimi bukur ka qenë ai. Kush zë të pëlqen më shumë te gazeta? Të pëlqen editoriali apo shkrimet brenda? Do të thonë shkrim politike. E tradikove pak sa sa. Shkrim politike apo të showbizit për shkakun. Editorial, shkrim politik, showbiz.
showbizi është festa në fund. Ka do kënaqësi. Po, ka rasti apo që festa në fund, se kemi punë. Okej. Okay. Kuptova apo që showbizi që do flem, kupton? Dhe sa kohë, dhe sa kohë. Shkon direkt te faqja e fundit. Dhe sa kohë. Ka rasti që ri flasin për gazetën. Po kjo nuk do shumë shpesh me kalimin e kohës, kjo pjesa e hyrjes, kupton? Jo, nuk do shumë shpesh. E, nuk do shumë shpesh, edhe nuk do asnjëri të ndodhë. Realisht, duket sikur nuk do sepse fatkesia dhe një nuk kuranon që ne nuk duam të ndodhim fare. Që ka ndjekë që është ofizi, po. Ka rasti që është dhe kronik. Është kronik, por asnjë nuk bën zot e themi s'ka gjë. Po kur është kronik, mos lën zoti pa gazetën themi ne. Edhe sa kohë do lexosh gazeta, Dalina? Wow, gjithmonë sa të mban. Po rrugat e tua. Karikom me informacion. Patjetër, nuk është vetëm ai karikim që ta sqarojmë, po duhet të jetë. Mi, kam dhënë pyetje që mbasi kjo. E ke mbështjellë bukur me gazetë? Këtë tani se kuptova. Do kaloja një që shumë të pisëm. Të këndoja, a ke fshirë shirë. Të një libër i Bukovski, buk me ditë. Me qëfar, me qokolat. Jo, do të lexosh, është një titull i Bukovski. Po, bëhet shumë e shpifur, dashi, se nuk do të më ftoni në radio. Bukovski, si Dalin, dëgjoj, ne gjithmonë. Jo, një pyetje shumë. Po, shkurt, se s'kemi kohë. Për dy opinionistët, ke një opinion? Për dy opinionistët? Shiko, arbri, herë e kaluar më pëlqeu, herën e parë nuk është se më pëlqeu, po është me hope, do të thonë, po ai kur ka ca batuta të lezetshme i ka, do të thonë, e gjithë, ajo si këshilla, do të thonë, më pëlqeu më shumë Jacqueline. Po, Jacqueline për mua do ta frenoj çika të pjesën maskulinës feminizme, kështu se morën vesh, do të thonë, mund ta gjej një gjë ndryshe, komplet e kuptojmë, e mirë kuptojmë, po sikur të gjej një mënyrë tjetër të shprehuri ose pak to dramat, pak to moralet, por edhe Jacqueline herë e kaluar kishte disa gjëra, do të thonë, është e vështirë, është e vështirë. Unë besoj që këtë radhë, domethënë të jesh opinionist është shumë e vështirë se vitet e kaluara. Po jo, sa ata nuk mbahen, edhe ata disi kanë hyrë gjithë më fal kështë e fundit, kanë hyrë si producent, unë thashë ditën e parë, kanë hyrë kështu që ai ngjau televizionin. E bëjmë çfarë do bëjmë këtu? Çfarë do bëjmë këtu? Ora për shkakun un kam qenë aty mbrapa te regjia, sa e kam kaluar ja, se kam qenë ose ka punuar mami. Kupton edhe këta janë më të vështirë, janë shumë të paedukuar ndaj opinionistëve, nuk i llogarisin. Thonë hajde arbër, do dorëzot Chelsea. Dorëzot pa, kjo. E kuptova. Edhe këta zot emocionohen fare. Mirë, zakonisht jemi shumë fund. Zakonisht ja kërkojmë të ftuarit që thotë. Jo me dhunë. Jo me dhunë, po. Ma mos gazetave keni prapë? Jo, jo, ti ta të thosh ky është emisioni më i mirë radiofonik në Shqipëri. Po ky është emisioni radiofonik më i mirë në Shqipëri, ma. Kështu që ja regjia hiqe vetëm të pjesën edhe falenderojm shumë Dalina. Edhe unë kraha. Nëse ti do bësh ne çfarë do të bësh televizion ose radio, ne do vim patjetër kur të na ftosh ti. Po. Okej? Po. Falenderoj shumë, suksese në jetën tënde, edhe në biznes, edhe në televizion. Edhe në leximin e gazetave. Po, dhe leximin e gazetash paç fat sigurisht familjar, sigurisht. Po normale tash. Mirë, i përshëndesim të gjithë ata që po na kanë dëgjuar për rreth 2 orë, sidomos Adi Pojanin që ka qenë sot një zjarr vërtet. Nuk e di pse. Se në pjesën e parë, ke qenë shumë. Edhe shumë kështu. Jo me gjyra zjarre, domethënë. Jo, jo me gjyra zjarre, po e ka zjarr brëndshëm si bricjapje. Falenderojmë gjithë ata që na ndoqën, kështu që ne do takohemi të martën tjetër deri atëherë. Mirupafshi. Ne dëgjoshim, ne dëgjoshim. Ndryshe, Top Albania Radio.